15 të qytetit të Vlorës janë zgjuar sot në ujë pas rreshjeve intensive që pati dje aty dhe në shumë qytete të vendit. Vlora pati situatën më alarmante ku shumë familje të evakuara kaluan natën larg banesave të tyre nëpër konvikte ku u strehuan nga bashkia e Vlorës. Ne do të kemi sërish një komunikim me Enrik Mehmetin për të parë gjendjen aktualisht atje. Enrik, përshëndetje sërish për gjithë ata që na bashkojnë në këto momente, si paraqitet situata në Vlorë? Avion të jetë problematike, edhe pse ka kaluar gati rreth 15 orë nga rreshjet e fundit intensive, siç e shikoni, pas krave të mi, vjot që të jetë një situatë të jetë problematike. Tu jemi në zonën e njohur si Albano dhe Romina, ku kjo aks rrugor është i përmbytur dhe jo vetëm i pakalueshëm, por aty kanë ngelur shumë automjete të bllokuara dhe pa mundësi për t'i tërhequr nga ana e për t'i çuar në servis, pasi janë dëmtuar. Po ashtu ka dhe dyqane të shumta të cilat kanë pësuar dëme të mëdha dhe në momentet që ne flasim krijohen edhe dallë nga automjetet që kalojnë edhe në distancë. Siç e shikoni edhe nga pamjet, shumë prej bizneseve kanë nxjerr materialet përjashta, materiale të cilat për shembull një dyqan perdesh, një farmaci, një pikë shumice e shumë biznese të tjera. Ndërkohë, nën pushtetin e ujit janë edhe shumë garazhe të cilat kanë automjete të dëmtuara brenda tyre. Mund të them që dëmet janë vërtet të konsiderueshme, është një dëm të jetë i madh i shkaktuar në një përmbytje që vjen rreth 9 vite pas përmbytjes masive të vitit 2015. E njëjta situatë pak a shumë u përsërit edhe ditën e djeshme, në vitin 2015, po ashtu në të njëjtin pik, ujë ka qëndruar për rreth 4 ditë me radhë për të tërhequr. Kjo për faktin, sepse rreshjet kanë të jetë intensive dhe janë gati të papërballueshme nga ana e pompave. Në suport të bashkisë së Vlorës kanë mbritur edhe pompat të ushtrisë, të cilat tërheqin rreth 400 litra në minutë, që do të thotë është një, mund të them, është intensitet i lartë, por gjithsesi nuk kanë arritur dot që t'i japin zgjidhje kësaj situate. Po vijohet që të ketë një mbledhje në momentet që ne po flasim në prefekturë nga shtabi emergjencës dhe pritet që të mbri edhe ministri i mbrojtjes, ndërsa gjitha strukturet, përfshirë prefekti, kryetari bashkisë, janë duke bërë një plan masash, pikë së pari njërë për të bërë të rreqen e ujit, pasi si që tash, kjo pik nuk është vetëm në këtë rrugë që ka prani uj, por edhe pallatet rreth e rrotull në të gjithë në këtë pjesë janë të mbuluara dhe gati të pakalueshme, jo vetëm me aki, por edhe në këmbë. Enrik, më herët që na mundsove një intervistë me kreun e bashkisë së Vlorës, zotin Ermal Dredha, cilat ishin disa nga mesazhet e tij, në ndërkohë edhe për personat të cilët janë të evakuar aktualisht, dhe si do të veprohet me dëmet materiale që ka patur qyteti i Vlorës, qytetarët e shumtë të cilët janë dëmtuar nga këto rreshje shiu, bizneset e shumta, por edhe banesat private. Të paktën sipas edhe kryetarit të bashkisë, pikë së pari është kjo pjesa e masave të para për largimin e ujit, sigurimin e banorve, që të paktën deri në momentet që flasim, numri janë në rreth 60 banor, të cilët janë sistemuar nga ana e emergjencave të bashkisë së Vlorës në dy konviktet, atë të i shkollës mjekësore dhe në shkollën industriale, dhe menjëherë mbas asaj do të jetë faza e dytë, do të filloj faza e dytë, e cila është pikërisht vlerësimi i dëmeve për të bërë edhe pikërisht fillimisht vlerësimin dhe shikohet më pas edhe pjesa e dëmshpërblimit. Deri tani nuk ka diçka konkrete, por ende mund të them që po shikohet ajo faza paraprake, sepse siç e shikoni, prania e ujit nuk ka lëvizur niveli, është vërtet në një farë mënyre intensiteti lartë, siç më thanë edhe ekspertët që në kohën që të rriqet pompat të rreqin shumë, qoftë pompat e ushtrisë, qoftë pompat që bëjnë të rreqen e ujit që janë ato standardet normale të hidrovorit të qytetit të Vlorës, vijojnë që të rreqin ujë,
Uj përsëri këtu nuk lëviz nga niveli, që do të thotë që prania është tejet e madhe dhe vion të grumbullohet përsëri sasia që është për rreth e rrotull qytetit. Ndërkohë, pas disa minutash do t'ju mundsojmë edhe intervista me disa prej banorëve që janë të evakuar pranë konvikteve. Për të reguar dhe historitë e tyre. Mirë Enrik, falenderoj për gjitha informacionet që ndave me ne dhe punën që po bën. Falenderoj dhe juve. Vjoj me tjera informacione, një 20 vjeçar është gjetur në rrethana ende të paqarta pa shenja jetë, në afërsi të fshatit Leshnic, në aksin nacional Korç-Pogradec, sipas